Po me thonë drejten se në bo gati 3 vjetë bo në pisë kom hap lokalin e të në Gjakov e patalon. Kom bo pa u se mëra 11 vjetë që do të premë të shtune. Kom punu në nështë në mimi për mes së shtu së është problem Cavaliero, në Venu, Marella Gacen, Stella, 5 vjetë Cavaliero, 2 në Venu, 2 në Stella, kom punu me Leona Pashtë, Sletë Bilerin, Aurella Gacen, Aera Rusin, Angela Peristerin, plot artistë që më pujtonë se më ndrëshin këtë konë me Fifin. Po, më rëndësi një kohë të cëllën ke kalu mas mire. Po, po, jo, me tonë drejten karjerën e kom fillu në Shqipni, në Tiranë. Se mas parë në 2006 në jem shku, ku kom marrë shmimin e parë për Star Academy. Star Academy o konë për zbulimin e talenteve të tërja, si më thonë si që vojsi. Po, ajo ka pas, Eksa ka pas edhe kategorinë e instrumentit, edhe të balzimit, kërcimit. Unë e kom barë shmimin e parë për këndimin. Për këndimin. Po. Linde.